Ashtu pozita më mirë sot se kishe para, le themi, në sesione kaluar? Ashtu, dy teori ka, një teori thot, çdo lloj përkrahje bëhet non gratis, i shton agoninë opozitës. Një teori tjetër, aty ku hyrë dhe unë, them që çdo lloj aksioni opozitar dhe bashkimi, qoftë dhe numrave deputetëve të opozitës, për mua është diçka pozitive. Do ishte mirë për shembull që edhe deputetët e Bashës të ishin bashkë me neve. Do thoni ju, po një gjohë, se Berisha ka thënë që një përveç Lulë Bashës edhe Alibeje tjetë dhe të vinë. Unë të themë që a me ndoj unë, dhe që me ndonë Berisha. Ti e parti tjetë, nuk e parti ja. Si kur prapë gjithë të ishin bashkë, përfshi këtu, edhe Berishën edhe zonë Alibeje, nuk do kishtë në gjithë të keqë. Për shumë, Basha bërë një takim pikrish për reformë zgjedhore, naftojnë e, unë nuk kam shku, jo sepse, në më kishtë një farë kompleksi pëse të shku ke Basha, por pata një problem familjar atë ditë. Pra mungesa ishte arsyetuar, nuk ishte mungesë kundër Bashës. Do kishte një gjë të keqe se fundit tezat që ata thonë atje, ato tezat ajo që doni ju. I kemi edhe neve. Edhe me thonë drejtën deputetët e Bashës kanë firmos këtë kërkesën tuaj për referendum. Kërkesën tonë për referendum, siç kanë firmos edhe shumë deputetë të foltorës, po themi të grupit tjetër, të grupit Gazbardhi etj. Ora fundit nuk s'kemi pse të paktën ato copzat i deri diku i kemi filluar të plotësojmë diçka. Nuk ka nevojë të themi më deputetët e gazit, deputetët që si janë asë një asë anej, deputetët e bashës, deputetët e faltores, po themi, grupi i madhë deputetët dhe deputetët e bashkë, u bon dytë paktën. Po. Pe atë që në një të rrimë që të bashkonë të gjithë. Po sa mundur është kjo? Duke parë gjithë atë, dhe mi një shumë dinamikat, edhe ato që nuk shfaqen media, që nuk dije nga gazetarët. Problemi e gjithë mund është këto, në më dhënë, ndarja parimore që patën fillim, pa ndarja që ke shpate e zonë Berisha non grata, para një vite gjysë. E patë që shumë deputet ishin të pavendosur këtë dëpokranin, a Bashën, a Berishën. Në basi, dhe me thënë, u bënë dhe zgjedhjet vendore, kështu në mënyrë kaotike, pra një pjesë e Bashë, një pjesë të paorientuara dhe një pjesë e Berishën, pa që rezultate ishtë shumë, nuk që, do me thënë, që rezultat i dobet. A dhe re këto deputet u orientuan ke Berisha. Do thonë ju, e dunë ma shumë Berishën e Bashën? Unë themë ja, po është problemi që këta nuk kanë orientim tjetër, duon pa tjetër të orientohen aty ku është shumica. Ta që kjo po në ngrate, që këto i kanë da, nuk themë unë që ajo nuk ka efekte negative, po pse këta tjetë majorancë, këte po në ngrate, nuk i ka kryu asë i lojë efekte negative. është kjo përgjigja që një gjotë, se kjo është uhejsi i madhë, kurse këto tjetë janë lokalë. Për shembull Daku apo tjerë. Po mirë, ai mori bashkinë të Durrësit dhe ishin kryet fushatës Durrësit, edhe asnjëherë se u dhe poshtë të mazratës. Po. Kështu që ose kjo punë duhet të jetë një lloj për të gjithë, fund fundit, politika vetë ka ndonjë, le të nxjerrë një ligj. Po kush është nëngrada mos garohet të lëgohet në politikë, po. Ose nëse